sa jemi ne besimtar të sinqert në Allahun xhaleshanuhu. Sa jemi besimtar të cilët i kërkon Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe kjo është problemi më i madh i muslimanëve sot. Elhamdulillah, musliman kemi me emra sot shumë. Kemi Hasana, kemi Husejna, kemi Khatijhe, kemi Fatime, me numër shumë të madh. Mirë po punët nuk janë aty ku dëshiron Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Prandaj cilësitë e besimtarit musliman, me të vërtet besimtar që e kërkon shembullor me qenë, janë të shumta. Por unë do t'i cekë sot vetëm 3 që i kam për shpirti, që neve më së shumti na dhem, edhe në perëndim që jemi, që mundohemi, si me qenë besimtari musliman shembullor, për me e përhap këtë din të Allahu xhaleshanuhu, këtë din i Allahu xhaleshanuhu prej Ademit alayhi salatu wasalam, e deri në ditën e Kiametit nuk përhapet këtë din me dhunë. Këtë din përhapet vetëm duke qenë ne besimtar shembullor, siç e kërkon Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Parimi i parë që duhet të jetë një besimtar shembullor është që të jemi me të vërtet besimtar me e pas besimin e shëndosh në Allahun xhaleshanuhu. Mesazhi i diçka është që me qenë besimtar në shembullor, duhet që të jemi të permanent në adhurimin e Allahu xhaleshanuhu. Dhe e fundi çka është ajo mesazhi im është që ne me qenë solid në moralin ton. Çka do të thotë solid në moralin ton? A dini vëllezër dhe motra se nuk ka gjë më të mirë për besimtarin musliman se sa përhapja e islamit me moralin ton, me sjelljen ton.